është skuadra e Prishtinës, ajo që luan e para me topin. Kërkon kupën, superkupën në fakt, dhe Kosovës i ka marrë të gjitha masat për ta organizuar sa më mirë këndeshje. Dhe ja tani rasti për kryeqytetasit Veliu, mirë pasimi i tij Zeqiri me goditjen. Super intervenim nga Faton Maloku. Ndoshta portieri më i mirë në histori të futbollit tonë që bën 2 intervenime një pas një këtu. Ajo e para ishte rasti këtu Ajzeraj. Në fakt është Prishtina dhe të shojmë është gol 1-0 për kryeqytetasit, është djaloshi ditëlindjes Leo Kryeziu që ka shënuar. Ja shojmë edhe njerë ishte Veliu, ai që harkoj drejt zonës. Reagim jo i mirë në mbrojtjen e dritës dhe më pas topi shkon në rjet. Krasniqi për Balajn. Mundësia mund tjetë rrezikshme tani Balaj, rasti për dritën kjo goditje. Shkon jashtë portës. Shfaqën të rrezikshëm më në fund intelektualët. Po prisnim një reagim nga drita dhe ja ky është reagimi. Kërkohet penalti dhe qojmë vendimi është për 11 metrësh. Penalti për skuadrën e dritës, ja shojmë edhe njerë Balaj me gëtop drejt zonës. E kështë dueli mes Buejes dhe Blerim Krasniqit. 3 gola këtë edicion në Super League për të. Nisot Besnik Krasniqi, goditja ati përfundon në rjet. Nuk festan si një ish futbolist i Prishtinës, rezultati shkon në 1-1. Ja, shojmë edhe njerë tjetër. Nuk e kuptoj krahun as pak të gjokaj. Topi para tani sa rrezik mund tjetë këtu. E pabesueshme çfarë rasti ideal për dritën Ajzeraj drejt zonës. Dhe do tjetë kartoni kuq për Harun Karic. Futbollisti nga Bosnia dhe Hercegovina largohet nga loja në debutimin e tij zyrtar me Prishtinën. Ndaloj një rast të 100% të shënimit dhe për këtë arsye Prishtina mbetet me një lojtar më pak. E shojmë edhe njërë tjetër momentin kur u faulua Ajzeraj. E këtu mund të shojmë një super gol, është bashkuar edhe një lojtar në murin e gjallë. Vjen goditja, intervenon Gjokaj, mirë po rreziku është aty. Dhe ky arkim drejt zonës, shansi tani qojmë Ajzeraj, një super mundësi goditja. Intervenon Gjokaj. Arrin ta pres këtë gjuajtje portieri i Prishtinës, ja dhe njerë arkimi drejt zonës dhe pastaj temtimi Ajzerajt me këmbën e majt. Mundësia këtu, Bejtullaj nga distanca temtimi i tij. Super i rrezikshëm. Mirë po arrin të intervenoj Altin Gjokaj, ja dhe njerë, çfarë goditje fort nga Bejtullaj. Mundësia arkimit, përsëri Bejtullaj. Vjen krosimi i tij, rasti këtu dhe 2-1. Arrin të realizoj Kristal Abazaj. Drita e merre përsin qysh në startin e pjesës së dytë pas 3 rasteve. Asistent e kësa golin e gjen Abazaj, ja dhe njerë, arkimi perfekt, gjen një goditje shumë të mire, cila përplaset edhe me tokën. Dhe për Altin Gjokaj këtu është e pa mundur të intervenoj. 2-1 drita. Goli 5 i sezonit për Kristal Abazaj në të gjitha garat. Topi fituar Drin Zeqiri, mundësia këtu. E mirë lëvizja Zeqiri, çfarë pasimi i tij, rasti dhe e pabesueshme. E lëshon këtë super mundësi Ramiz Bytyqi. Një shans ideal për Prishtinën që erdhi nga kreativiteti dhe luft. Tani një mundësi tjetër, kjo goditje. Pritje fenomenale Faton Malokut. Gjuajtje bom nga Ilievski. Vjen tani ky arkim, rasti këtu. A do të kemi gol, goditja mbi port. Nuk arrin të shënoj skuadra Prishtinës edhe këtë herë.
Dhe mbyllat në këtë moment drita e nis vitin 2026 me një trofe të fituar. Është trofeu numër 7 në histori për intelektualët. Vetëm Superkupa e 2 që e fitojnë në historinë e tyre si klub. Viti 2026 nis me trofe për intelektualët. Kupa numër 7 në historinë e tyre si klub. Fest e madhe tani e Gjiljanasve, mos e merituar. Për momentin jemi në epokën e tyre. Kjo është edhe fotografia zyrtare e kampionëve të Superkupës. Qëndrojmë me ne edhe për pak të nderuar shikues, sepse të kemi disa intervista që do na vijnë nga Antalya.